Miért mondja? Përshëndetje dhe mirëserdhët në emisionin Aventura dhe Julit. Jam Juli dhe sot është dita numër 84 e emisionit ton. Nga fillimi e emisionit deri fund, çdo ditë. Sot është dita që do përcjellim vajzën e botës, atë vajzën atje, që erdi para disa ditësh të na vizitonte në episodin 76 në Korfus të Greqisë dhe do iki sot. Do jemi ta përcjellim në aeroport. Let's go! Iku, dhe unë për ngushëllim, bëta voda një karamele. Imaginoj e jetën si një tren. Imaginoj e ti e treni, nuk e në tren, po e treni. Edhe në jetën tënde, sa herë kalon, ka stacion, s'ka stacion, futën njerëz, dalin njerëz, pasagjerë në vënd parë, pasagjerë në vënd dytë, pasagjerë në fund treni dhe atinë në vënd tretë. Edhe ca për e tyre normalisht, dhe futës si shoferë. Se kështu të vjen t'ja, t'i futës të shofer. Si do qo, stacion pa stacioni, si që hipin njerëzit, apritur, kështu dhe zbresin. Kështu që ti duhet jesh gati, sa erë që hipin njerëzit, edhe ti zbresish. Qofse dhe shoferi vetë. Shkurt më habeti, vetëm ishim në fillim të emisionit, në ditën e parë, vetëm jemi tani. Të narroj, të narrojnë plajët, të narrojnë partia vajta të thoshja, po tani kemi politikë njërën tjetë e si janë gjera për të në këto, edhe në mënyrës sarkastike normalishtë. Iku vajzë e botës. Qabëm, iku. Edhe unë në shënjë proteste, vesha bluzën time të preferuar që e kam qenj njërë një ko. Gjera që ndodhe. Ikëm dritat në aeroport, bet nami, i shikon njërëzit të terrorizuar, po në bobo që bë, si do e abim pa drita, se dhja që imi drita dhe në euro, e dhja që andena Shqipëria e kur dua shti, pa paralemrim, pa gjë, po këtu, ikën drita. Kanë vënë generator, sa nga këta, ja kuj që ka dritën këtu, këta që u vodhëm karamelen, po këta të tjerët, hiq fare, shikojnë që është do bëhe, do bobo, gëllën pa drita, thonë. Ku ta din këta që andena nga ena jonë, gëllën njëherë, para 10 vjetës, gëllëshim 2 orën ditë pa drita, pa kukër problemi, pa kukër sëqarimi. Këtu, jemi tek aeroporti internacional i Korfuzit. Një vënd e Europian, i cili duhet të ketë drita 24 orë në ditë, jo një avë, edhe nuk ka tur pi botës. Ku venë pa drita? Tani, do ikim, me që se përcollëm vajzin e botës, do ikim, jo të gjim vajzë tjetër, do ikim të vemi në Korfuz, në qytet. Vetet e varka, tja fus një gjumi, e zgjojmë nesër njëre mirë. Ajë.
Iku, s'ka gjë, çdo bëjmë ne. Të qajmë, s'qajmë do të për botën. Ba. Ishte dark. Doni histori apo s'doni? Doni histori, histori doni, normalisht s'doni. Për votimet s'flasëm do të, kështu që histori do doni. Ishte dark. Ora 2 i natës. Mrëm, 2 i natës. Isha shtrirë atje jashtë. Mos ta tregoj tani se vinë emocionet, e ke parasysh ti. Ishte shtrirë atje jashtë, ishte shtrirë dhe kjo. Të themin gjitha. Thuaj më vajtë, shtë të gjitha, mos ma thuaj. Dersa më pjetë, thëmë gjitha, ore, do të dish diçka. Dua më nësis ditë diçka. Edhe ma tha... Ma tha dhe në anglisht, ndaj, është e vështirë. Më tha që Juli, tha, Giuliano, a Juli janë vetë për shqiptarët unë. Giuliano tha, do të them diçka. Shkrepe moj, tha, që të më thuash? Nuk jam dashurime t'ja, tha. Pa, shenë, po, po mirë, tha. Që ti thosha unë i zi? Jo, do të kuptosh, tha, që nuk kam në klapa aqë shumë ndjenja sa do doje ti. Mbyll klapën. Të kisha. Ska e shumë ndjenja sa do doje unë të kisha. Që ti bëjmë? Tani, ta vras. Se vras do. Është e jashtëlishme. Plus që se vret do të njeri unë për ndjenja. Do nuk e thua të tjetëri. Pse ndjesh kështu e së ndjesh ashtu. E ti vesh ko bure një kake. Ja, bam. Si jemi mën atë ko. Kështu që... Meri thash, që ti thosha unë i ziu? Pas ndihe që thash. Pas ndihe një gjë për mua. Jo ndihe i tha, po nuk ndihe mjaftushëm. Sikur i mata me kileu, sikur i thash zigjë, nuk i thash kandarin, e thash na mate që këtu ti thosha sa ndihen, se mos i jesë posh 0.7 edhe nuk ndihe shumë. Nuk ndihe shumë për ti, a tha. Po meri thash dhe u ishkreti, që ti thosha u ishkreti. Ndë një mja 5 minuta s'folëm. Unë nga njëra anë ati, ajo nga anë atjetër, ajo nga në poshtë në ne. Edhe... Më tha, të lëndova tha me këto që thashta. Vajta ti thosha, me jam bërë si ku më ka edhe dinamitin brenda. Po, jam bërë ti dhe mdet. Po, mos ta mërzisja vajzën e botës. E do mërzite, po sa të thoshte, bo, e mërzita djelën e botës, e do mërzite. Jo, e thash, s'ka, jo, e thash, nuk janë gjyra që ndodhën. E që ti thosha, me... E që e halin asaj. Nese, u zgjuan pikës about, më ngarkoj me qanë në krah, se gomarë, mua të ngarkoj, që të prisnim. E qova në aeroport, në gjithë rrugës, asu s'fola, asa jo s'foli, bajtëm atje, u përqafuam, edhe iku, ashtu, tak, hipi në aeroplan, e iku, ngeli budalaj këtu, nga lahu. I ka i ata këta. Mësim për herë tjetër. Si që thonë dhe cande nga fshatim, ata të shpistime, do me të lënë këto të huajat, po ki mëndjen. Do ha biskota. Hisi ju. More. Pas ka lën dhe kapelen këtu. E ka lën kastile. Alo, 1-2, hello, shpalet deklarat, kërkohet nuse, alo, si puna kjo gjë, alo, dëgjon njeri more, prrrr, jec, wow, pësit janë njeri. Right, so.
Vajzë botës, iku. Kapitenja, iku, në Gjeorgji. A I djali me floka qurella, a I tjetëri, a I iku e iku, pa e po. A I qifti që në fillim, njëri binte fizarmonikës, tjetëri këndon të dhe ata ikën, ngella vetëm. Unë me heqë njëri, ja, rrugëve të korfuzit, a më qiko gjëgji, e pa kalova. Rrugëve të korfuzit, vivër dalë, më vjen për të fishkëlluar, rajnati, jo nga qefi, e, e fishkëllaj, kështu, qiu, këtë për... Vëndi civilizuar, mos më thonë, jo, mos më thonë pëse fishkëna. Edhe, iki rrugve si ideho, që të bëjde, ngella vetëm. Do thua shti ti vetëm ishen fillim. Po ja, hë, është ka njerë që fillon vetëm. Uo, pa bënë si kur që është bënë edhe ngellesh prapa ti e ku ishen fillim. E thua, po, që bëra me vetën, thua, si erda këtu, ku në fillim fare, ati e ishen, vetëm ishen. Nuk ishe humbe diçka. Ishe këtu, bërë e diçka bukë një eksperiencë edhe ike, për shumë, jenë drekë, s'ke hi gjë, fillon nga puan bëgjit atë ushimin e ha, e pas taj s'ke hi gjë pra. Këshu ka të ndisëm dhe ne, a e thasht të festoj vetëmin me një akullore. Thasht të festoj në klab, po, usë jam për klabra, jam vetë e lecën e një liber, këshu që thasht të festoj me një akullore. E qështë dhe shkëshu burri botë? Marinare, këta. E, viktu të akulloret, aman me atë muzikën, ola, se muska copyright, dhe... Që të hash me përpara këtu, që të hash? Akulloret të ham, po që akulloret ham? E ti si është mua beti? As akullore, as më hajt, dhe më ngellet në grik, këto të ham, se e hëngra. Që të havet, mu, kur haja akullore, u, këndo mërë, këndo jepi, val. Puqën ka live. Këndo më vla, këndo, kur haja unë akullore, E mirja unë akullore e vinde vajzë e botës, e lëpinte, dhe shte jo s'dua, dhe shte në fillim s'dua akullore, pas ta I fuste një da, e lop, e mbaronte. Ah, more, ngellim vetëm prapë. E I këndë dhe drita që I ngellim pikë të zinjë. Unë, vetëmija ime. Dhe ti. Shto bëjmë sot? E bëjmë varkë prapë, shto bëjmë. Te varkë, atë pak në sot e kemi varkën vetëm. Varkë personale.